3 mijë të tjera rrezikohen argjinatura dhe dalja nga shtrati edhe lumejve të vegjël. Dalin nga shtrati Vjosa Shkumbini, vau Idejes dhe Fjerza nisin shkarkimin e detyruar të ujit, paralajmërohet përkeqësimi motit në jug. Pas elektricisti që humbi jetën në Fier, shënohet edhe një tjetër viktime për plas autoambulanca teksa po ecte në rrugën e kombit. Edhe Italia në emergjencë shkak rreshje të shiut dhe dëbora në Maqedoni shënohen disa zona me rreshje të dendura shiu. Përshëndes zonja dhe zotërinj, mirë se vini në këtë transmetim të drejt për drejt në radio televizioni në Ora News. Hidrocentrali i Vau të Dejës ka nisur shkarkimet e kontrolluara prej mbrëmjes së dieshme, por uji nuk ndikon në përmbytje në Shkodër. Pushimi i rreshjeve ndërkohë ka bërë që sipërfaqja e tokave me prezencë uji të ulet në 50 hektar nga 150 një ditë më parë. Problem në Shkodër mbetet mungesa e energjisë elektrike. Mjaftuan 24 orë rreshje që nga pika e vdekjes, situata në kaskadën e Drinit të shkonte thuajse drejt pikës kritike. Hidrocentrali i Komanit dhe i Vau të Dejës ka nisur shkarkimet. Ky është një prej tuneleve anësore të hidrocentralit të Vau të Dejës, në të cilin shkarkimet shkojnë në rreth 400 metër kub ujë në sekond. Në total, vetëm nga ky hidrocentrali i tretë i kaskadës së Drinit shkarkohen 830 metër kub ujë për sekond. Të dhënat e shkarkimeve nuk janë zyrtare, pasi publikimin e shifrave në këto ditë ka marrë ekskluzivitetin Komiteti i Koordinimit të Emergjencave Civile dhe Krizave pranë Kryeministrisë. Sasia e shkarkimeve nga tunelet nuk ka ndikuar që uji të vërshojnë në tokat bujqësore të Nën Shkodrës, sepse niveli është i ulët në Lumejnë dhe në Liqene. Pushimi i rreshjeve prej mbrëmjes së të njëjtës reduktojnë ndjeshëm sipërfaqet e pushtuara nga uji. Në total, gjatë të premtes janë vetëm 50 hektar tokë nën ujë, nga 150 që kishte një ditë më parë. Ato janë në zonën e Nën Shkodrës, në fshatrat e njësisë administrative Ana e Malit, në Dajç dhe Bërdic. Ajo që mbetet problematike për qarkun Shkodër janë defektet në rrjetin elektrik, ku shumë fshatra janë pa energji, si dhe gjysma e qytetit të Shkodrës për shkak të defektit në nën stacionin Shkodra 1. Sipas raportit të pushtetit vendor, nuk ka problematika të theksuara, ndërsa në pjesët malore rreshjet e shiut kanë krijuar rrëshqitje të derave dhe gurve, kryesisht në zonën e Dukagjinit në aksin qafthor e Theth, në rrugët e Pukës e Fusharëzit. E bllokuar është edhe rruga për makinat në fshatrat Pog, Xhan, Plan Gjuraj dhe Brucaj. Në disa zona ka pasur gjithashtu rrëshqitje derash nga gryerjet e lumejve. Rruga Prekali Mali Shoshit është bllokuar për arsye të shkarjeve të derave, ndërkohë që ka pasur rrëshqitje dhe të tokave bujqësore, si dhe shëmbje të murave. Shtabet e emergjencës kanë evakuuar të paktën 365 persona gjatë ditës së sotme, po ashtu është kërkuar largimi nga banesat të 3.000 të tjerëve. Situata paraqitet e rëndë edhe në zonat pranë argjinaturave, qindra hektar tokë janë nën pushtetin e ujit. Rreth 3.000 banorë të Novoselës së Vlorës janë paralajmëruar për t'u evakuuar për shkak të rrezikut të përmbytjeve nga prurjet e lumit Vjosa që pritet të dalë nga shtrati. Gazetarja e Ora News në Vlorë raporton se banorët e evakuuar do të vendosen në pallatin e sportit dhe në konviktin e shkollës industriale. Mbi 100 forca të ushtrisë dhe Delta Force janë vendosur në Vlorë në gatishmëri për të nisur evakuimet, ndërsa 150 të tjerë janë në Fier. Ka filluar evakuimi dhe largimi baktive në Derzez, por situata do të përkeqësohet. Duhet mirë kuptimi i banorëve që në rast të thirrjes për evakuim, gjë që ka filluar për disa fshatra që janë direkt të rrezikuar nga dalja e shtratit të lumit Vjosa, duhet patjetër që ata të bashkëpunojnë me autoritetet. Situatë problematike po haset në Fushkruj, ku dalja nga shtrati e lumit Zez ka përmbytur 10 hektar toka, banesa dhe biznese. Forcat e ushtrisë kanë ndërhyrë për evakuime në Urën e Mifolit, Mallkuç e Derven në Fushkruj, Berat, Tiranë dhe zona të tjera. Ende nuk ka një shifër zyrtare të personave të evakuuar, por sipas një të dhënie paraprake numri shkon në 365 dhe vijon të rritet. Situata e rënduar ka shkaktuar edhe shembjen e urës së Drojës në Mamurës, e cila lidh Mamurasin me Thumanën dhe Fushkrujën. Në Berat usumi është në nivelin kritik dhe rrezikon disa banesa në lagjen muzeale Goric. Kemi bërë evakuimin e rreth 27 banorëve në një lagje të vështirë, dhe po ashtu në bashkinë e urës zajgurore, ku është zona më problematike për momentin, kemi përqendruar gjitha forcat dhe mjetet për të bërë pastrimin e kanaleve. Problemet të theksuara po hasen në bashkitë jugore të qarkut të Vlorës. Saranda është në alarm nga niveli i ujit të lumit Kalas, ndërsa në Metoq
Lumi i Bistricës ka përmbytur sipërfaqe të konsiderueshme tokash dhe rrezikon disa banesa. Fusha e Cukës është përmbytur plotësisht nga vërshimi i ujrave, që sa vjen deritet. Argjinatura deri tani po mban, por nga çasti në çast mund të çahet. Në bashkinë Konispol, Lumi Pavllo ka sjell prurje të mëdha. Situata paraqitet kritike vetëm në njësinë administrative Markat, ku janë përmbytur 15 hektar tokë, ndërkohë që në vreshtat me mandarina dhe ullin që ka zona nuk janë hasur probleme. Kryetari i Bashkisë Konispol tha se po shikohen me kujdes disa liçene në territorin e bashkisë, si ai i fshatit Janjard dhe liçeni i Bufit. Në Delvin është bllokuar rruga për në fshatin Vansi dhe janë përmbytur shumë hektar tokë bujqësore. Bagtitë e Imta janë bllokuar për momentin për shkak të rrugës së pakalueshme, ndërkohë edhe argjinatura rreth urës së Vanës është qarë. Në Delvin, në lagjen Llak, ka patur probleme me vërshimin e përrojit. Punonësit e Bashkisë Delvin raportojnë që nuk ka probleme deri tani. Në Gjirokastër uji përfshiu varrezat dhe rrugët e qytetit, duke krijuar situatë problematike. Depot e ujit ujësjellësit të Cërikut rrezikohen nga prurjet e lumit Shkumbin. Drejtori i ujësjellësit në Cërik, Elvis Çalja, thot për Ora News se situata është emergjente. Banorët e zonës thonë se po hasin në një situatë problematike. Shkumbimi është në pikën kritike në pjesën e lartë të rrjedhës së tij, por për fat të mirë deri tani prurjet nuk kanë shkaktuar probleme në Myzeqe. 24 orë reshje kanë bërë që lumi Shkumbin të arrijë pikën kritike në Librazh duke dalë nga shtrati në disa zona. Në Librazh po ashtu raportohet për rrëshqitje derash në disa rrugë dytësore, për hapjen e të cilave po punohet. Por rrezikun më të madh Shkumbini e paraqet për ujësjellësin e Cërikut, ku kërcënon depot e ujësjellësit. Situata është emergjente dhe rrezikon të lërë pa ujë rreth 12.000 banorë të zonës. Nëse pusat do përmbyteshin, do ishte katastrofë në vete, sepse komplet qyteti i Cërikut do mbeste pa ujë dhe do na duash një kohë pastaj që të sillin në vete këtë lloj përmbytje. Ndërsa të tjerë banorë i druhen përmbytjeve të banesave. Pushet që janë atje janë shumë të rrezikuara. Edhe ka mundësi janë 6-7 familje, atër që janë atje poshtë, janë tepër të rrezikuara nga këto përmbytje. Që jashtëzakonshëm me fjalë, gjithë kanali janë bllokuar në qoftë se të hapë Shkumbini, tu lagje shirkut, gjithë kjo firma këtu përfundoi jashtë standardit. Ndërkohë në Elbasan, në njësinë administrative Gjegjan, përroji ligjës ka dalë nga shtrati dhe ka përmbytur toka bujqësore. Nuk ka rrezik për banesat. Në njësinë administrative Shirgjan, si pasojë mbushjes së kanaleve kulluese ka përmbytje të tokave bujqësore, por nuk ka rrezik për banesat. Në njësinë administrative Papër, rruga Pajun Papër-Sollak është bërë e pakalueshme. Në njësinë administrative Tregan është shembur 400 metra tub të ujësjellësit të fshatit Udan. Në Gramsh raportohet se janë dëmtuar urat pasagjera në njësinë administrative Pisha dhe fshatin Kërpic. Por prurjet e Shkumbinit nuk kanë shkaktuar probleme gjatë kalimit në Myzeqe. Aktualisht sot me ndërmarrje në varësi të Bashkisë Divjakës, ne po marrim masa dhe po i paraprim situatave. 3 hidrovorët e Lushnjës punojnë me kapacitet të plot. Ngrihet alarmi nga përmbytjet në Vlorë. Në Novosel po bëhen përgatitjet e fundit për të nisur evakuimin e rreth 300.000 personave. Për t'i strehuar më pas të evakuarit, do të përdoret Pallati i Sportit dhe konvikti i shkollës industriale. Sipas ekspertëve, lumi Vjosa pritet të rritë ndjeshëm prurjet në 2 orët e ardhshme. Fieri dhe Vlora janë 2 qarqet më të rrezikuara nga përmbytjet në orët në vijim. Sipas parashikimit të motit të Igjeu, në datat 1 dhe 2 priten rreshje intensive kryesisht në pjesën jugore të vendit. Parashikohet që rreshjet e dendura të shkaktojnë vërshim të disa lumejve dhe prrejve. Rreziku i përmbytjeve pritet të shtohet në orët në vijim, sidomos në pjesën jugore të vendit, sipas parashikimit të motit të Institutit të Gjeoshkencave. Qarqet më të rrezikuara janë Fier dhe Vlorë, ndërsa mundësitë më të mëdha për përmbytje janë në basenin e lumit Vjosa. Rreshjet maksimale pritet të kalojnë vlerat e 100 mm në 24 orë. Këto rreshje mund të sjellin përmbytje në lumejt e mëdhenj përveç vërshimeve të lumejve të vegjël dhe përmbytjeve urbane në varësi të gjendjes së kanalizimeve në disa nga qytetet, si Korçë, Berat, Vlorë, Fier dhe Gjirokastër. Sipas Igjeu, nga llogaritjet hidrologjike, efektet e përmbytjeve në pjesët fushore të qarqeve Vlorë dhe Fier do të ndodhin në pjesën e parë të ditës së shtunë, ndërsa pjesët e sipërme të këtyre baseneve në qarqet Elbasan, Gjirokastër dhe Berat, përmbytjet mund të ndodhin përgjatë ditës së premte. Nga rreshjet intensive parashikohen edhe rrëshqitje të tokës.
Banorë dhe pronar të bizneseve që janë dëmtuar nga përmbytja e mbrëmshme në autostradën Tiranë-Durrës kanë kërkuar ndihmën e Ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili pa nga afër situatën. Xhafaj premtoi se instancat e shtetit do të jenë në gatishmëri për përballimin e situatës, duke theksuar se me kalimin e situatës emergjente do të evidentohen edhe dëmet materiale. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka parë nga afër situatën e krijuar për shkak të përmbytjeve në autostradën Tiranë-Durrës në zonën e Kasharit. Xhafaj është njohur nga afër me problemet e qytetarëve, ndërsa ka premtuar angazhim maksimal të qeverisë në përballimin e situatës. Qytetarët i janë ankuar Xhafës duke theksuar se policia, zjarrfikset dhe instancat e tjera shtetërore nuk u janë përgjigjur. Unë jam një subjekt që jam më 2 herë, zotri. Mua nuk më vjen as statimet, nuk më vjen as zjarrfiksja, nuk më vjen as gjë. Kush pse nuk të vjen zjarrfikse? Ke gabim. E ke gabim ti, zotri, nuk ka zjarrfikse. Nuk ka. Ka bashkia e Tiranës. Jo, e ka bashkia e Vorës. Bashkia e Vorës, dakor. Nuk ishte. Shoqërisht ma kanë sjellë mua nga Tirana. Mirë, polici nuk dilte njërin telefon më. 12-ës nuk ka dalë, kanë qenë 16.497 telefonata. Mbrëm të administruara nga ne. Çfarë kanë mënë zotri? Edhe një, mirë. Hajde. Xhafaj premtoi dëmshpërblim për dëmet e krijuara për shkak të përmbytjeve. Problemi nuk do zgjidhet posaçërisht vetëm për ty, do zgjidhet për të gjithë, sepse është edhe çështja e lumit. Në këtë rast jam unë i dëmtuar. Si e vetëm ti i dëmtuari, dakor. Ti do të jesh pjesë e zgjidhjes së përgjithshme. Dhe këtu se vitin që kaloi nuk kush erdh këtu molla, nuk erdh njëri këtu, nuk ka rëndësi se nuk do merremi kush ka ardhur, kush erdhi dhe kush do vi. Nuk ka rëndësi. Po pra, do vinë, do t'ju them unë atyre të emergjencave civile të vinë tash ta shohin situatën. Okej? Policia e shtetit ka vendosur karrotrec falas për të zhvendosur makinat e bllokuara në autostradë, ndërsa i ka kërkuar efektiveve të kushtojnë vëmendje në përballimin e situatës. Kemi vënë dispozicion karrotrecet, ato mundësi që kemi, që t'i lvizim, atë diskutova dhe me drejtorin dhe me shefin e qarkullimit, që s'pari njerë jemi shumë kujdesshëm që mjeteve pak janë ato që i ka dëmtuar natyra mos t'i dëmtojmë, mos dëmtojnë dhe nga faktorët tjerë të jashtëm dhe t'jenë në prezencë vetë drejtues të mjeteve mund. Pasi pa nga afër situatën në Kashar, Ministri Brendshëm kërkoi edhe bashkëpunimin e medias në përballimin e situatës. Tash kam edhe një gjë me juve. Mos ju ndani kësaj gjë, nëse do ke çfarë do problemi, mos nguroni, ta bëni edhe ju problem. Se na ndihmoni edhe ne, u them shumë sinqerisht këtë gjë. Është mënyra më e mirë për të na kontrolluar edhe për të na ndihmuar edhe ne. Kështu që nëse qoftë edhe kështu miqësisht po u them, nëse ka qoftë edhe një rast që ju e çmoni, do të shkoni mua drejt për së drejt. Okej? Meqense ju jeni interes. Pas denoncimit të bizneseve, prokurorët të Prokurisë së Tiranës kanë zbarkuar në autostradën Tiranë-Durrës për të konstatuar nga afër nëse ka shkelje të ligjit për ndërtimet e palishme. Pronarët e bizneseve gjatë një diskutimi me tone të larta me Ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj pretenduan se përmbytja ka ardhur nga bllokimi kolektorëve dhe ndërtimet e palishme. Prokuroria e Tiranës ka dalë në terren për të verifikuar shkaqet e përmbytjeve në autostradën Tiranë-Durrës dhe për të vlerësuar në qoftë se ka element që përmbajnë vepër penale, si ndërtim pa leje apo ndërhyrje në kolektorët dhe turbinat. Prokurori Ervin Karanja tha se ky proces po bëhet i koordinuar me policinë e shtetit, ndërsa janë regjistruar të gjitha ankesat e qytetarëve. Nga ana e prokurisë gjyqësore në koordinim me policinë e shtetit, po shohim verifikimin nëse ka element apo jo në një vepër penale. Në lidhje me tubat e shkarkimit, tombinat e tjerë. Tash jemi në kuadër të verifikimit, po dokumentohet vlera e dëmit sa është, ndërkohë për shohim nëse ka apo jo një vepër penale. Po bëjmë verifikimin e situatës. Prokurori Karanja i bëri thirrje qytetarëve që për çdo kallëzim t'i drejtohen prokurorisë. Elektricisti Erion Hafizi, cili mbeti i plagosur si shkak i shpërthimit të nën stacionit në Shkodër, do të niset për shërbim të specializuar në Itali pasi gjendja e tij shëndetësore është e rëndë. Ndërsa gjendja e 2 punonjësve të tjerë, Afrim Halluni dhe Agron Berisha është e stabilizuar jashtë rrezikut për jetën. 3 punonjësit e OSHS, të cilët u plagosën si pasojë e shpërthimit të ndodhur në nën stacionin e Shkodrës, janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Sipas mjekëve, Erion Hafizi, i cili bashkë me elektricistin Afrim Halluni u transportuan për mjekim më të specializuar në qendrën spitalore Nën Tereza, është në gjendje më të rënduar shëndetësore për shkak të shkallës së lartë të djegjes, në masën 60%, ndërsa elektricisti Agron Berisha po mjekohet në spitalin e Shkodrës. Megjithatë, si rezultati i terapisë intensive, ato janë të stabilizuar. Sigurisht me problem ngelet Erion Hafizi, që ka një sipërfaqe 60% trupore,
ku gjysma është gradë 3, ndërsa afrim Alluni, 46 vjeç, ka një djegje 25%, është një djegje më pozitive që shpresojmë të rikuperohet. Aktualisht të dy punonjësit po i nënshtrohen terapisë intensive dhe mjekët po ndjekin nga afër gjendjen e tyre. Ministri i Energjetikës Damian Gjiknuri, Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu dhe administratori i përgjithshëm i OSHE shkuan në QSUT, ku janë shtruar elektricistët që u dogjën në Shkodër. Kryeministri Edi Rama inspektoi masat e marra nga autoritetet e Kura e Mifolit, një nga zonat më problematike nga përmbytjet si pasojë e daljes së vjosës nga shtrati. Kreu i qeverisë tha se situata ishte e paralajmëruar, ndërsa theksoi se janë marrë të gjitha masat e mundshme për menaxhimin e fatkeqësisë nga moti. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha vizitoi banorët e zonës së përmbytur në Kamëz. Sipas opozitës, qytetarët janë ankuar për mungesë ndihme nga autoritetet. Kryeministri Edi Rama i shoqëruar edhe nga Ministrja e Mbrojtjes Olta Xhaçka mbërritën te Kura e Mifolit në Vlorë, konsideruar si zona më problematike për shkak të lumit vjosa që ka dalë nga shtrati. Gjatë fjalës së tij në takim me autoritetet e angazhuara aty për përballimin e përmbytjeve, Rama adresoi një mesazh edhe për kryetarin e opozitës. Mbrapa parë të falenderoj Lulzim Bashën, i cili dje në mbrëmje shprehu mirëkuptimin për të ndërprerë diskutimet që ishin në ditës lidhur me buxhetin nga ana e opozitës dhe për të na dhënë mundësinë që ta mbyllim seancën në një kohë të arsyeshme, në mënyrë që pastaj të ishim në krye detyrës. Rama theksoi se kjo situatë e krijuar nga përmbytjet ishte e paralajmëruar. Situata ishte e paralajmëruar. Natyrisht që fuqit njerëzore, jo tonat apo logjistike, po dhe çdo shteti sa do të fortë, sa do të madh në këto raste janë të kufizuara. E rëndësishme është që deri tani fal operacioneve të shpëtimit posaçërisht gjatë natës, ku ka qenë vërtet shumë e vështirë, pastaj dita është më e lehtë, është siguruar që të mos kemi humbjen jetë njerëzish. Për fat keq ka humbur jetën një punonjës në krye të detyrës dhe unë shpreh të gjitha ngushëllimet familjes. Në lidhje me situatën reagoi edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Dua t'i ftoj të gjithë të bashkëpunojmë me forcat e ushtrisë, policinë dhe emergjencat që janë në terren, duke i falenderuar dhe inkurajuar që të vazhdojnë të jenë pranë qytetarëve, shkruan Meta. Ndërkohë, kryetari i PD-s Lulzim Basha ka vizituar banorët e prekur nga përmbytjet në zonën e Kamzës. Sipas PD-s, Valia si zona e frutikulturës është më e prekura nga shkarkimi i liçenit të bovillës dhe rreshqet e dendura. Gjatë qëndrimit në këtë zonë, Basha i kërkoi qeverisë të bëjë gjithçka për të ardhur në ndihmë banorëve dhe i këshilloi ata të bashkëpunojnë me emergjencat civile për të shmangur çdo humbje njerëzore. Në deklaratën e Partisë Demokratike thuhet se banorët ju ankuan kreut të opozitës për braktisje nga autoritetet qeveritare dhe se deri tani kanë dalë vetë ose me ndihmën e bashkisë. Situata e përmbytjeve pritet të përkeqësohet në orët në vijim, ku pritet të shtohet intensiteti i rreshjeve të shiut. Drejtori i emergjencave civile i bëri thirrje banorëve që janë në zona të rrezikuara të evakuohen vullnetarisht. Më të rrezikuara paraqiten zonat që lagen nga lumejt Sema në Vjosë dhe Shkumbin. Si pasojë e rreshjeve, një pjesë e konsiderueshme segmenteve rrugore kanë problema. Rreziku i përmbytjeve pritet të rritet në orët në vijim si pasojë e shtimit të intensitetit të rreshjeve. Drejtori i emergjencave civile Shemsi Premçi tha se më të rrezikuara mbeten zonat që janë pranë lumejve Seman, Vjosë dhe Shkumbin. Për të evituar çdo problem të mundshëm, kreu i emergjencave civile i bëri thirrje banorëve që janë në zonat të cilat janë përmbytur më parë të evakuohen vullnetarisht. Normalisht situata e pritshme është akoma më e keqe për rajonin e Shqipërisë juglindore dhe jugperëndimore. Në orën në vijim, presim që gjithësasia e rreshjeve që ka rënë në pjesën e veriore të Greqisë, që furnizon lumen të Vjosa, Seman dhe Shkumbin, të zbresë në urësinë perëndimore pas mesditës së ditës sotme, normalisht do të shoqërohet me përmbytje, ku sipas parashikimeve do të përsëritet harta e përmbytjeve të 2015-s. Gjithsesi janë njoftuar të gjitha strukturat e pushtetit vendor dhe shtabet e emergjencave civile në nivel prefekture për të marrë masat për të njoftuar çdo qytetar që ndodhet brenda hartës së rrezikut
për të larguar baktit dhe njerëzit dhe për të sistemuar orëndi dhe pajisjet në katët e dyta dhe tretat banesave. Si pasojë e rreshjeve intensive, një pjesë e rrugëve paraqiten ende me probleme. Normalisht akset rrugore fushkruj Milot dhe fushkruj Vor Tiranë. Për shkak të prezencës së ujit dhe problematikat normalisht do të sugjeronim që të ndërpritet qarkullimi rrugor me përjashtim të rasteve të emergjencave shëndetësore që mund të jepet ndihmë nga strukturat operacionale të menaxhimit të situatës. Kapacitetet njerëzore dhe teknike pritet të zhvendosen gjatë ditës së sotme në drejtim të Fierit dhe të Vlorës për të përforcuar dhe mbështetur autoritetet vendore. Rreshjet intensive të shiut kanë përmbytur gjatë mbrëmjes së dieshme edhe në stacionin e Kasharit, duke lënë pa energji elektrike pjesën më të madhe të kryeqytetit. Pas ndërhyrjeve tashmë është kthyer në punë një pjesë në stacionit Kasharit, por një sër zonash në kryeqytet vijojnë të mbeten pa energji që prej mbrëmjes së dieshme. Përmbytja e nën stacionit të Kasharit ka lënë pa energji elektrike një sër zonash në kryeqytet që prej mbrëmjes së të njëjtës. Pavarësisht ndërhyrjeve, aktualisht është rikthyer në punë vetëm një pjesë e nën stacionit. Për të parë nga afër gjendje në këtë nën stacion ka shkuar edhe Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri. Situata patjetër është e vështirë, por ajo çka është për të theksuar që i gjithë personeli i operatorit shpërndarjes është në krye të detyrës, duke adresuar situatën siç duhet. Qytetarët duhet na mirëkuptojnë, ndërprerja e energjisë elektrike bëhet pikërisht për të ruajtur sigurinë e rrjetit dhe sigurinë e jetës së njerëzve. Zonat e mbetura pa energji si rezultati i takimit të nën stacionit të Kasharit janë autostrada Tiranë-Vor, Vor-Fushkruj-Kruj, Bashkia Vor, pompat e ujësjellësit në Laknas, ujësjellësi Bërzull, pallatet në fushën Mistomame, Ysberisht, pallatet Giron, Unaza e Re, Bashkia Kam, zona e Bregut të Lumit dhe Valiasi i Ri. Rreshjet e shirave kanë shkaktuar një aksident të rëndë në rrugën e Kompit. Ambulanca e Burelit me targa AA 948DH me drejtues shtetasin me inicialet QB, ku brenda ka pasur drejtuesin e mjetit, një të sëmur dhe një tjetër shtetas që shoqëronte të sëmurën, ka humbur kontrollin dhe për pasojë është përplasur lehtë me mjetin me targa BG A006. Si edhe më pas ka dalë nga rruga duke u përplasur me një grumbull inerte shdheu. Për pasojë është dëmtuar shoqëruesi i të sëmurës, shtetasi me inicialet AD 42 vjeç, i cili ka humbur jetën rrugës kur po transportohej për në spitalin e traumës. Nga mjeti tjetër me targa nuk ka të lënduar në njerëz, vetëm dëmet e lehta materiale. Drejtuesi i ambulancës është shoqëruar në komisariatin e policisë në Kurbin për veprime të mëtejshme. Qëndroni me Ora News. Teksa ushtria, shtabet e emergjencave, përfaqësues të pushtetit qendror dhe atij lokal, media, vëmendja e të gjithë këtyre është përqendruar me situatën e përmbytjeve, një situatë të vështirë, kanë gjithashtu edhe specialistët e Institutit të Gjeoshkencave, të cilët në këto 4 ditët e fundit ju është dashur të punojnë pa pushim për të bërë parashikime sa më të sakta. Një prej specialistëve do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente, ai është zoti Petrit Zorba, specialist i parashikimit. Përshëndetje zoti Zorba. Përshëndetje. Ditë të vështira këto, po me siguri dhe e gjithë vëmendja e të gjithëve ne është drejtuar për parashikimet në ditët në vijim. Atëherë, cilat janë të dhënat? Okej, atëherë si drejtuesi i Departamentit të Klimës, mund t'ju them se institucioni jonë e ka ndjekur në vimin si situatën, ka dhënë parashikimet e duhura për institucionet e emergjencave civile të vendit dhe mund të themi që praktikisht këto 3 ditë që kanë qenë më intensive me sa i takon rreshjeve që të rënë mbi vendin tonë, unë do të vendintoja për teleshikuesin disa pika kryesore. Në radhë të parë do të themi që kjo situatë meteorologjike për vendin tonë ka përfshirë të gjithë territorin. Në rastet e përmbytjeve ose situatat të ngjashme në të shkuarën, masat erore me rreshje të larta të këtij niveli kanë prekur vetëm pjesë të caktuara, ose veriun, për shembull për pellgon e Drinit, ose Vjosën dhe kështu me radhë. Ndërsa në këtë rast kemi një situatë krejt e veçantë, e cila nëpërmjet edhe imazheve të caktuara që ne mund t'ju japim,
paraqet një tablo me intensitetet larta për gjithë territorin e vendit. E dyta është që masat ajrore gjatë kësaj periudhe kanë qenë me drejtim kryesisht nga jugu dhe perëndimi, duke përcjell temperatura relativisht të larta dhe përrjedhoi vetëm rreshje shiu dhe jo vetëm rreshje bore, siç ndodh në shumë dimra në të shkurën, ku rreshjet stokohen në një farë mënyrë në zonat malore. Kjo ka bërë që nga ana tjetër rreshjet e shiut të shtohen. Gjithashtu do të thënë që pellgu i mbledhjes së Shqipërisë është shumë i madh si sipërfaqja e vendit, rreth 44.000 km2, gjë që do thotë se neve në territorin e Shqipërisë presim edhe ujërat që vijnë nga pjesët e tjera të jashtë kufirit, që janë pjesë e hapësirave të baseneve ujëmbledhëse të vendit. Ndërkohë, një element tjetër i rëndësishëm është që të evidentojmë se dhe periudha e më përparshme, pra para 3 ditëve, në 2-3 javët e fundit, ka qenë karakterizuar me rreshje, që ka mundësuar që lagështia e tokës e gjithë kapacitetet, si thua, të ishin të mufatur dhe të kishin pak mundësi për rezerva për ta thithur ujin dhe kështu që automatikisht kjo të përkthehet në lëvizje sipërfaqësore dhe në rrjedhje. Ndërkohë, duhet të evidentoj edhe diçka tjetër për muajin nëntor të këtij viti, duke i referuar gjithë vlerësimit për meteorologjik për kontinentin evropian, që Pra, ishim lidhje të drejt për drejt me zotin Zorba, pikërisht nga Instituti i Gjeoshkencave, ka pasur një ndërprerje të shkurtër për shkak të lidhjes drejt për drejt, është e kuptueshme kjo. Parashikimet sigurisht që vijojnë do të jenë problematike edhe për ditët në vijim, ashtu siç u theksua edhe në këtë lidhje të drejt për drejt nga eksperti specialisti i parashikimit zoti Petrit Zorba. Rreshjet do të vijojnë me intensitet edhe në ditët në vijim dhe parashikohet gjithashtu piku në këto 2 ditë, pikërisht në datën 1 dhe në datën 2 dhjetor. Megjithatë, detaje të tjera më të rëndësishme ne do t'i kemi edhe gjatë këtij edicioni informativ për i përket pra parashikimeve nga Instituti i Gjeoshkencave. Ministria e Mbrojtjes ju bën thirrje banorëve që rrezikohen nga përmbytje të largohen nga banesat e tyre pasi situata do të vijojë të përkeqësohet. Ministria e Mbrojtjes Olta Xhaçka tha se forcat armatosura janë në gatishmëri për të menaxhuar situatën, teksa vetëm gjatë natës së mbrëmshme janë evakuuar 315 persona. Situata e përmbytjeve gjatë ditës së sotme pritet të rëndohet më shumë për shkak të intensitetit të rreshjeve, veçanërisht në jug të vendit. Kështu deklaroi Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka në një dalje për mediat, teksa u bëri thirrje të gjithë banorëve të prekur të largohen menjëherë nga banesat dhe të bashkëpunojnë me forcat armatosura dhe strukturat e emergjencës. Gjatë ditës sotme pritet rëndim i gjendjes, veçanërisht në pjesën jugore të vendit. Dua t'i bëj thirrje të gjithë banorëve në zonat e prekura nga rreshjet, të gjithë atyre që banojnë shumë pranë shtretërve të lumenjve, në afërsi të digave apo në zona që historikisht rrezikojnë përmbytjet. Ju lutem, largohuni menjëherë nga banesat tuaja dhe bashkëpunoni me forcat e armatosura dhe strukturat e emergjencës për t'u evakuar. Ministria tha se efektivët e forcave të armatosura kanë mundur të evakuojnë 315 persona, ndërsa po merren masa për menaxhimin e situatës në basenet e Vjosës, Shkumbinit dhe Semanit. Vetëm pak më parë, efektivët e forcave të armatosura kanë mundur të evakuojnë një foshnjë 5 muajshe dhe nënën e tij në zonën e Ligjave në Bashkinë Krujë. Aktualisht, në qendrën shëndetësore të komandës të forcës toksore në Zallher, po marrin ndihmën e nevojshme 13 persona të evakuuar nga forcat e armatosura pak pas mesnate në Valias. Po merren masa për menaxhimin e situatës në basenet e lumenjve Vjos, Shkumbin dhe Seman, ku prurjet pritet që të jenë të shtuara. Ministria e Mbrojtjes nënvizoi se në bashkëpunim me OSHE-n dhe pushtetin vendor po punohet për mirëmbajtjen e linjave të furnizimit me energji elektrike të komunitetit dhe në mënyrë të veçantë të furnizimit hidrovorëve, ujësjellësve të qyteteve dhe fshatrave. Sigurimi i shtëpive apo pronave në Shqipëri vijon të mbetet i ulët, pavarësisht të përmbytjeve që përfshin vendin. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë periudhës janar-tetor ka pasur një ulje me 6.51% kontratave të sigurimit ndaj forcave të natyrës. Pavarësisht përsëritjes së përmbytjeve, sigurimet e qytetarëve shqiptar ndaj fatkeqësive natyrore vazhdojnë që të mbeten të ulta. Sipas të dhënave të Agjencisë së Mbikëqyrjes Financiare, sigurimet e pronës në Shqipëri zën vetëm 18% të totalit të portofolit,
Ndërkohë, për 10 muajt e parë të këtij viti, ka pasur një ulje të numrit të kontratave në portofolin e sigurimit nga zjarri dhe forcat e natyrës me 6,51%, krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo situatë lidhet me kulturën e ulët të qytetarëve për rëndësinë e sigurimeve, por edhe pamundësinë financiare për të paguar tarifat. Institucionet shtetërore u kanë bërë thirrje fermerëve që të sigurojnë të mbjellat dhe shtëpitë, pasi në Shqipëri ka pothuajse çdo vit përmbytje, por kjo nuk ka ndryshuar asgjë. Përtej kulturës së qytetarëve dhe pamundësisë ekonomike në këtë situatë, ka ndikuar edhe besimi te kompanitë e sigurimeve, të cilat në shumë raste i vonojnë pagesën e dëmeve. Qëndroni me Ora News. Do të lidhemi sërish me Institutin e Gjeoshkencës, me ekspertin, me specialistin e parashikimit, zotin Petrit Zorba. Edhe njerë, zoti Zorba, pra sa do të zgjasin rreshjet në ditët në vijim dhe kur pritet të jetë piku sipas parashikimeve të institutit? Okej. Atëherë më lejoni të mbaroj fjalinë nuk të ku e lam pak më parë dhe pastaj të dalë në përgjigjet pyetjes tuaj. Patjetër. Për muajin nëntor në kontinentin evropian kemi patur 8 stuhi të kësaj kategorie, do të kategoria e dytë, të cilat nga këto 8 për kontinentin evropian, 6 janë vërtetuar në hapësirën mesdhetare dhe 4 nga këto kanë prekur dhe territorit e Ballkanit Perëndimor dhe Shqipërinë. Pjesërisht ose në një masë më të madhe si kjo e sot e këtyre ditëve që ka prekur gjithë territorin tonë në veçanti. Atëherë duke u kthyer kjo për pyetja juaj, unë do të thoya që situata do vazhdojë edhe në 4-5 ditët e ardhshme me problematika. Jo sa i takon rreshjeve, por duhet të thonë se me kalimin e kohës edhe rreshtet të vogla në këtë situatë të lagështisë, të gjithë gjendjes hidrike të territorit do të jenë problematika. Nëse dikur për shembull një situatë me 100 mm me hapësirë kohore përpara me thatësirë nuk përbën një problem, sot edhe një vlerë 40 mm mund të jetë problematike. Deri me datën 4 deri 5 dhjetor situata do të vi gradualisht drejt një përmirësimi, por duke pasur prezencën e rreshjeve që në një farë mënyrë e vështirëson përmirësimin. Gjithashtu do të thojë edhe diçka tjetër, që në qoftë se situata po paraqitet me rreshje sot në pjesën jugperëndimore të vendit, duhet të evidentojmë, siç ka ndodhur në shkurën, se prurit hidrologjike, pra për në lumet, për basenet e lumit Vjos, apo Semën, si që e shikon i kolegët këtu prapa me të fushës e hidrologjisë që po ndjekin hapasapit në çdo moment e curinë e prurive në nivelet e lumeve, duhet të themi se prurit përgjithsisht kanë një lloj diferencë kohore dhe reflektojnë një ditë më pas ose 30 orë, 36 orë më pas nga vërtimi i rreshjeve. Kështu që unë nuk do ta shikoj situatën aq problematike sot, që sigurisht është shumë problematike, po shumë më tepër problematike do ta shikoja nesër dhe pas nesër, sidomos në pjesën jugperëndimore të vendit. Kështu që duhet të jemi vërtet shumë të vëmendshëm si nga pikpamja individuale, familjare, ku çdo njeri duhet të tregohet i përgjegjshëm për të pasur kujdes dhe mos të lëvizur, qarkulluar, ashtu siç edhe institucionet e shtetit bëjnë maksimumin për ndihmesën e duhur në këtë raste. Zoti Zorba, pra ka rrezik edhe në momentin që do të ndalojnë rreshjet nga prurjet e lumeve? Sigurisht. Pra, rreziku është permanent gjatë gjithë kohës, po përsa i përket zonave që janë më problematike, cilat janë përcaktuar? Sigurisht ato ku ka rrjedh lumesh, por më konkretisht ju keni një hartë? Sigurisht që kemi harta, këto janë të publikuara çdo ditë, ndodhen në websajtin e institucionit për shkallën dhe nivelin e alertës ose të rrezikut që paraqit situata meteorologjike çdo ditë të vitit, jo vetëm për këto ditë që kemi këtë situatë, pra duke filluar në verë me zjarret dhe në përgjithsisht në periudhën e ftohtë me përmbytjet apo rreshjet e dëborës apo temperaturat e ulta. Ne kemi këtu praktikisht ju më shikoni disa relacione për gjithë situatën meteorologjike të këtyre 2 ditëve për pellgjet e lumeve Shkumben, basenin e lumit Semën apo të Vjosës, si dhe situatën e përgjithshme meteorologjike nga Vermoshi në Konispol, ku mund të evidentoja për shembull për rreshjet e 48 orëve të fundit të Brataj me 470 mm, apo Gjirokastër me 369 mm, Kërcyr me 268, ku përgjithsisht shifrat janë më të larta në pjesën jugperëndimore të vendit. Kryesisht pra është pjesa jugore e prekur nga rreshjet e dendura. Për pjesën tjetër, ka rrezikshmëri, parashikohet në një situatë? Jo, situata për këto 4-5 ditë vazhdon të jetë drejt një
progresi, le themi një përmirësimi gradual në aspektin e mirë të fjalës se do kemi më pak rreshe gjithnjë më shumë, por këto ndodhen në një sfond ku terreni, siç thashë edhe pak më parë, është i mofatur me lagështinë maksimale e të tjerë dhe nuk lejon të mbartit lagështi tjetër. Çdo rreshe e më vonshme do të përcjellet në rrjedhje sipërfaqësore dhe në prurje pranë derdhje në lumej që mund të jetë problematike. Mirë, zoti Zorba, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për gjitha informacionet dhe parashikimet që na përcollët në studion e lajmeve të Ora News. Ne do të vjojmë të mbetemi dhe do të flasim sërish për situatën e motit. Rreshjet e dendura të shiut kanë dëmtuar me 10 bizneset vendosura për gjatë autostradës Tiranë-Durrës. Vetë bizneset ankohen se kanë pasur dëme disa miliona euro. Me 10 biznese për gjatë autostradës Tiranë-Durrës janë dëmtuar rënd nga përmbytjet e ndodhura për gjatë mbrëmjes së të njëjtës. Ata shprehen se kanë pësuar dëme që shkojnë deri në disa milionë euro, ndërsa godinat kanë dalë pothuajse jashtë funksionit. Uji na ka ardhur nga ora 9 më shpejt uji, erdhi pak te uji. Pastaj duke ardhur duke ushtuar uji. Kur vajti ora 10 ushtua shumë uji. Nga 11-12 natës nuk e di, u hapën rezervuarët ande, u mbush proji komplet mbrapa, shkojnë mbrapa, dhe objekti ka hyrë pothuaj 1,20 metra në ujë gjithë. Ka shumë dëme? Ka shumë dëme, po ty është brenda, mund të hyni brenda të shkoni, ka shumë dëme. Gjithë komplet ka të parë 1500 metra është në ujë. Gjithë mallra, gjithë është në ujë. Tuar malli sa u dëmi deri tani të paktën? Dëmi mund të jetë milionera, po ty shkosh. 20 maune, 30 maune janë në madh. Bizneset kërkojnë ndihmë pasi është hera e dytë që postojnë dëme kaq të mëdha si pasojë përmbytjeve. Shtabi i emergjencave ka evakuuar 60 familje në urën e Gjollës në Fushkruj, një nga zonat më të prekura nga përmbytjet. Mes të evakuarve janë edhe fëmijë të vegjël, njëri prej të cilëve 1 vjeç. Gazetarja Ertila Dosti dhe operatori Ermal Noka sjellin këto pamje nga misioni i shpëtimit. Rreth 60 familje në urën e Gjollës në Fushkruj janë përmbytur si pasojë e rreshjeve intensive. Grupi xhirimit të Ora News ndoqi nga afër disa operacione evakuimi të banorëve nga shtabi i emergjencës në kohën kur niveli i ujit kishte arritur mbi 1.5 metër. Fillimisht janë evakuar të vegjëlit, një prej tyre, një fëmijë 1 vjeç. Tashmë është nxjerrë nga ambientet e shtëpisë dhe fëmiu i vogël. Është situatë e vështirë, po falë Zotit janë që të gjithë mirë. Janë mirë më shumë. Me thirrje të dëshpëruara, banorët kërkojnë ndihmë, ndërsa kanë humbur gjithçka kanë pasur në banesat e tyre. Situata në këtë zonë mbetet e njëjtë, niveli i ujit është i lartë dhe shtëpitë janë të pabanueshme. Shtabet e emergjencave po punojnë për të evakuar banorët të cilët janë në rrezik për jetën. Një sinjal optimist vjen nga ministri Gjiknuri gjatë inspektimeve në Vlorë. Ai deklaron se është përmirësuar situata në këtë port dhe pret të njëjtin përmirësime edhe në Durrës. Lajmi mirë për gjithë qytetarët e Vlorës, po dhe pjesës tjetër të Shqipërisë që zgjedhin portin e Vlorës. Porti i Vlorës është kthyer në normaliteti, pra tragjedit po përpunojnë. Intensiteti i valëve deri ka rënë, pra fuqia e dallëve ka rënë, do të thotë që diçka është kthyer në normalitet. Shpresojmë që dhe porti i Durrësit me qetësimin edhe aty të problemin do të ketë në dallë, edhe ai do të jetë në funksionalitet të plotë. Përtej Shqipërisë, moti i keq dhe shirat e dendura kanë bërritur edhe në Kosovë e Maqedoni ku raportohen përmbytje në disa komuna dhe qytete. Kushtet jo të favorshme dhe niveli i lartë i ujit kanë shkaktuar daljen nga shtrati të lumejve me disa zona, duke bërë që të ketë vështirësi në qarkullim. Paraprakisht nuk raportohet një situatë alarmante. Moti i keq dhe shirat e dendura kanë shkaktuar përmbytje dhe situata problematike edhe në Kosovë e Maqedoni. Qyteti i Kaçanikut në Kosovë është përmbytur për shkak të rreshjeve të cilat filluan një ditë më parë dhe vijuan edhe gjatë ditës së sotme. Niveli i lartë i ujit ka shkaktuar vështirësi në qarkullimin brenda qytetit. Edhe komuna e Malishevës raportohet jetë përmbytur në pjesën ku kalon lumi Mirusha. Moti me shi pritet të vijojë gjatë gjithë fundjavës në Kosovë, ndërkohë që të dielën janë paralajmëruar edhe rreshje bore.
Situata paraqitet problematike edhe në Maqedoni, teksa rreshtet të dendura të filluara një ditë më parë kanë bërë që lumi vardar të dalë nga shtrati. Kryebashkiaku i Shkupit, Petre Shilegov, ka deklaruar se situata është nën kontroll dhe se janë marrë masat e nevojshme. Probleme janë shkaktuar edhe në disa pjesë të kryeqytetit Maqedonas, ndërkohë që në komunën e Çajirit, niveli i lartë i ujit ka vështirësuar lëvizshmërinë dhe komunikacionin. Edhe Italia është e prekur gjatorëve të fundit nga rreshtet të dendura shiu dhe dëbore. Moti i keq, i cili ka goditur pothuajse të gjitha rajonet italiane, është shoqëruar me era të forta dhe temperatura të ulta që arrin deri në -9 gradë. Rreshtet të dendura të borës parashikohen për gjatë fundjavës në zonat më veriore, ndërkohë edhe rajonet e jugut janë prekur nga shira të dendur dhe era të forta. Moti i keq ka përfshirë gjatorëve të fundit edhe Italinë. Rreshtet të dendura shiu e bore, temperatura të ulta dhe era të forta kanë mbërthyer pothuajse të gjitha rajonet. Departamenti Kombëtar i Mbrojtjes Civile përmes një deklarate zyrtare ka informuar se duke filluar që nga 1 dhjetori e përgjatë gjithë fundjavës, rreshtet të dendura dëbore janë parashikuar në rajonet Piemonte, Liguria, Lombardia e Emilia Romana. Në zonën veriore të rajonit të Toskanës priten rreshje më të dendura, të borës në teritoret me lartësi 400 deri në 600 metra. Zyra lokale e Mbrojtjes Civile të rajonit të Kampanjës prej ditës së premte në orën 18 deri në ditën e shtunë ka shpallur në këtë territor gjendjen e emergjencës për shkak të shirave të shumta dhe detit shumë të trazuar. Në rajonin e Kampanjës janë ndaluar udhëtimet në det të trageteve të linjës që lidhin ishujt. Rritja e nivelit të lumenjve pritet të shkaktojë përmbytje, rrëshqitje toke dhe grumbullime mbetjesh të dheut. Dalja nga shtrati i lumit Samo ka shkaktuar gjatë natës përmbytje në komunat Castellammare di Stabia dhe San Marzano sul Sarno. Deti i eti trazuar ka shkaktuar përplasjen e 2 trageteve të ankoruar në portin e Napolit. Rreshtet të dendura shiu kanë përfshirë dhe pjesën jugore të Italisë, ku më shumë janë goditur zonat në Kalabri, Puglia dhe në ishullin e Sicilisë. Moti i keq gjatorëve të fundit është shoqëruar me temperatura mjaft të ulta në zonat veriore të Italisë. Në Aosta e Torino, temperaturat minimale janë regjistruar deri në -9 gradë Celsius, në Milano dhe Bolzano -3 dhe në Bologna deri në -2 gradë. Angela Merkel dhe Martin Schulz duket se kanë gjetur akordin për të nisur negociatat qeverikryuese në Gjermani. Lajmi raportohet nga e përditshmja gjermane Bild që shkruan se palët kanë rënë dakord për rikthimin e një koalicioni të madh qeverisës në vend të zgjedhjeve të reja apo krijimit të një qeverie pakice. Konservatorët e kancelares gjermane Angela Merkel dhe socialdemokratët kanë rënë dakord për nisjen e negociatave qeveriformuese. E përditshmja gjermane Bild raporton se akordi është arritur nga takimi një ditë më parë, të zhvilluar mes palëve në prezencën e presidentit Frank-Walter Steinmeier. Sipas Bild, pjesëmarrësit në këtë takim, Merkel, aleati i saj bavarez Horst Seehofer dhe lideri i socialdemokratëve Martin Schulz diskutuan për një sër opsionesh për krijimin e një qeverie, duke filluar nga një koalicion i madh e duke vijuar deri tek një qeveri pakice udhëhequr nga Merkel apo mundësia e zgjedhjeve të reja. Por në fund duket se palët kanë rënë dakord për një rikthim të koalicionit të madh konservator. Merkel është vënë në kërkim të një aleati për të krijuar qeverinë e re gjermane, pas një rezultati zhgënjyes nga zgjedhjet federale. Fillimisht, kancelarja kërkoi të krijonte një koalicion trepalësh me demokratët e lirë pro-biznesit dhe të gjelbrit, por negociatat mes tyre dështuan. Një tregtar ari ka akuzuar presidentin e Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, për pastrim parash në Iran. Sipas pretendimit të ngritur, Erdogan ka aprovuar një skemë ilegale gjatë kohës kur shërbente si kryeministri i Turqisë për të ndihmuar Iranin të shmangë sanksionet e vendosura nga Shtetet e Bashkuara. Presidenti